duhet, se s'shkojnë gjërat kështu si janë të shku, si janë të Po je rrjetë. tu i keq kuptu me zemër, se edhe Kejsi nuk të ka thirrë për në qëllim. Mos i Ore, merr gjonat që Bleni, s'don ti. Bleni, se e njoh shumë mirë Kejsin, e kam njoh shumë mirë që ditën e parë, se çfarë bën non stop. Mirë, hajde Që se. edhe mirësinë e ka me intrig non stop, edhe që fjala duket ja unë po bëj mirësi. Mirë, qu? Qu? Jo, vetëm në rri pak 5 Po mirë. minuta, 5 minuta në rri edhe iki. O je tu ftoft të Jo, ngrina edhe s'jam të une. ftoft, ja 5 minuta edhe iki. Shko vazhdo ti, s'ka gjë, sinqerisht. Faleminderit Je që erdhe. mirë. Po, shumë mirë jam. Veç qetësohem pak të ujti. Po mirë, që ti, po hajde se ftoft. Po. Edhe mos i merr ashtu gjonat, O, Nur, nuk i din ta mam muhabetit, ajo është... Ka problem nëse unë nuk Nuk i i di di tamam. muhabete, duhesh t'jesh e fort Po. dhe ti përballosh këto gjona. Edhe i thashë nesër me di do e flasim tamam, se ai në moment që nis të flasim përfshin gjithë rob. Dalu për po s'ki njeri, ku dalu. me ik, s'ki ku me ik, se aty jetojmë gjithë O, bashkë. sa mirë ka, del për jashtë, ta vjen flet këtu me një vend kështu edhe në rregull është çdo gjë. Ka qef me i përzi robt ai. E këtë gjë s'po e marr vesh, pse ka qef me i përzi robt muhabet. E ndërhyn edhe ata që s'duhet Sa ma ndërhyn. shumë që bën kësi gjona, Olga, mundesh me hu personin në fjalë. Bëj nuk po i bëj asnjë gjë, vetëm po ja bëj me dije që disa gjëra duhet të jenë si muhabete tamam. Po nuk Me pas respekt, jo me pas mungesë respekti. Nuk mundesh ndëgjo, nuk mundesh me prek një person me një pjesë që e ka shumë pjesë. Ai vetë deri para një dite thoshte që se ka më shoqëri, tani Po tash e ka çuditëri shoqe, shoqëri, ai tha e prapë kthej që e kam plakën, shoqe edhe nuk dhe tani kur unë ja bëj me dije që unë ndihem e ofendume për diçka, që duhet caktohet tamam muhabeti, si unë që mundohem me mbyll gojën me i respektu, duhet edhe Olga, ata po një lloj. ti duhesh Nga me ana tyre kuptu vazhdojnë, që- tash i mu më thotë që vetëm unë duhet ta ndal, ata s'duhet ta ndalin. Ti s'u borzonë. Vetëm unë duhet ta ndal gojën. Ti Alba, duhesh me kuptu që vetëm ai një kundër informacion, këtu Kejsit nuk lejohet që del. të rrish. Po. Nuk e dua unë dale kundra asaj. Ama përderisa unë mundohem me i respektu, me mbyll gojën, duhet edhe ata. Nuk mund vija ajo tani ka ardhur situata, vjen te dysheku jon jep komandën, vjen te dysheku jon flet keq për mu para syve të atij, ku është respekti këtu? Në rast se ai i flet mu personalisht, Alba respektoi ata dhe unë i respektoj, dhe ja kam thënë edhe më përpara, disa ditë më para, shkaku që kam marrëdhënie me ty, unë e ndjej përgjegjësinë me i respektu ata. Ai vetëm ka thënë, jo, s'ka nevojë. Ti mbaj raportet me ata siç i ke me ata. Sot e ma ndryshoj pllakën e muhabetit. Kur unë i thash këtë pjesën që duhet tregojmë pak respekt edhe ata, përderisa unë vetë kam marrë me veten time që duhet ju tregoj respekt atyre. Tani ai më thot, ti mbaj respekt atyre, mos i mbaj respekt. Jeta një informacion, këtu nuk Mirë, mund më të rrish. qetësou, qetësou, se sa. Ha, Jo me vetëm ujtin e pash. Asi gjë, asi gjë. Hajde, Dana, hajde, Dana. Ja gjërat mbledhme. Dana, hajde, Dana. po hajde se Ja vetëm gjërat mbledhme. Asi gjë me bik gjërat mbledhme janë. Asi gjë. me limin bre. Qa me limin? Qa me limin? Janë gjërat mbledhme, nesër do i flas disa gjëra tamam. Alba, e shfrytëzosh në këtë moment bësh filma. Moj, nuk du me bë filma, thjesht po ndodhi situata ndërkohë, e kupton? Qa ndodhi? Asi gjë varja, thjesht janë të ndodhë gjithë gjërat vazhdimisht. Po vendimin edhe Kejsi e Nuk mund të Kush me tash thonë, e msheli ajo një që sy edhe i tha Ol, non stop kujdes. Trego mungesë respekti, përveç asaj një, dy, tre tjerë, të vitë bëj komandën të dysheku im, edhe ai me i lënë. Nuk mundet ajo me fol keq Ajo para po për thoshte mu. dhe tani që Po. nuk ja thash me të keq. Moj, Ja thash nga Qartë. që isha ulur, pse tha ajo nuk ja thash me keq edhe beson vërtet? Ajo thjesht don me u duke mirë, fjala unë po të ftoj ty, ndërkohë që unë një rrath parë te krevati im nuk ka nevojë ti me ftu mu, e para, dhe e dyta, kush është ajo me ardhë me bë komandët e krevati jon? Mu nuk më pengon vija ajo aty. Ajo le të vije sa doj, po jo ajo me ardhë me bë komandët e krevati im e para, e dyta, me fol keq për mu në krevatin ton, dhe e treta, kur unë nis edhe mbyll gojën shumë situata, vetëm për respekt limit, ata pse se bëjnë? Dhe tashi, unë vetë i kam thënë limit, për respektin tënd, unë do mundohem me i Po ajo ngrof që tha raportet. Limi tani si të duk që tha që po bë dhe një kjo gjë dhe ndajmë krevatit. Le t'i ndaje po ta ketë medje, po ta ketë atë tru, le t'i ndaje. Se ai e mori sikur unë du me i vendos kushte, du gjëra tjera, nuk ka lidhje me kushte, them, unë po mundoj me i respektoj, respektoj edhe ata. Është thjesht, nuk ka lidhje. Okej, Një gjëra, tash edhe mu vjen kështu ti që çfarë është duke ndodhur. Një kështu, një kështu, një kështu, një kështu, çfarë është duke ndodhur? Ata kom thonë unë për fillim qa të ndodhë. Ata kom thonë për fillim s'don edhe s'ndjem për ty. E kom shok ma gjanë se e ty, ma shumë e du. Ata kom thonë për fillim. Unë se besoj këtë pjesë. E po, atëherë është e përgjegjësia jote. Duroje edhe shife. Nëse ke loj, me bo filma e me bo skandale... Për zotin, thjesht ndodhi një situatë tani, edhe kam... Pika dhe derdhet mbas disa gjërave grumbullume kaq. Edhe nuk është se e bëra unë shumë madhe atje, ai nisi vetë me i përfshirë. Nuk i Pse erdhe përfshiva unë mama me fare. përqof, po bë me s'me ditë. Qejf. E ndjeja. Po vi mua atje dhe kërë fëmijë, Alba, si e ke, bashku ka kalu si e kufinin. ke marrë dhe me Ta u duke të Jemi shumë mirë, Ato po nuk i ka jap, lidhje unë i me jep atë, janë gjëra produksionin. grumbullume, drejtime tjera, nuk ka lidhje me A lejohet me A, Alba, a di qa, mo jena të dal jashtë vetes, jena të dal, jena të Për bo. zotin, s'isha Unë me loja nuk përfshi. di të bëj, unë Tjerët veproj me tregun. emocione. O, Big, nuk të Unë tregova. për start kom thënë ty qa është puna. Ti vetë menaxhoj. Nëse i shfrytëzosh këto gjana për filma e për Nuk qenë e shfrytëzoj, pjesë e Bega, pranit tu. akoma Po, si zisha duke ta. e pa sinqerisht e kam. Po unë e kom pa, ti, Thjesht ti ndodhi hapi sy situatë qifi. Për veten time Po ka ti të konvenon fjalën, edhe i bësh. energjia ime. Ti vetë konvenon edhe ti vetë e bësh këtë Sa gjë. po pash situatë? Sa po pash situatë? Pa e situatë. Edhe nuk është vetëm sot, edhe e tjera. Ai veti përfshiu gjithë njerëz u bë e madhe. Nuk ka lidhje, nuk ka fare lidhje, nuk e di çfarë muhabetesh pas Edhe keni ti bërë Alba brenda. si zonjë grua që jetë, mere veç, dil veç, diku veç, jo Po, aty me veç e mora. Ai Në isha i dhomë, në përfshiu banjo, gjithë. në banjo. Edhe i fola normal, Po ti ai ngre e ngriti zërin me zërin. motë sqaroj vetë gjërat me ato. Ik në televizor sqaroj gjërat me ato. Jo, po, po, o, ta- Inshallah veç nuk jetë të bu diçka për filma me shfrytëzu edhe qëtë rast. Veç se se keq. E di çfarë është puna? Po du dalë person dhe s'më intereson asnjë gjë, vetëm më intereson ta di çfarë është muhabeti tamam konkret. Po si se dish muhabetin, ti e dish më mirë, ti vetë e ke nisë për lojë. Ti Nuk e kam nis, mër bik, nuk e kam nis. E po, Alba, të kom thonë prapë tani fjalët e mia, pim fillit. A e ke nini, a e ke nisë për lojë? po. Jo. Gjithë Unë të kom raportin thonë e të kemi pe nis fillim, bashkë. pe fillim të kom thonë, a ke ardhë e para, o kon jave e parë, më ke ardhë e kryja, se kam Zama të kemi qenë këtu stisur. më që kemi falë. Ajo po, po, ajo para asaj o kon. Ka ardhë kjo, më ka thonë, mu kërkuj si ja ka tregu, mu më ka thonë, nuk është i stisur kom asi. Kom thonë, nes, kom thonë, le nesër të flasim se isha në gjumë, u qova jerm. Shumë për çudi disa Kom gjëra thonë, që po sa ndodhin. herë, që është e vërteta, të kom thonë, unë jom prish me atë shkaku jot, shkaku jot, pse? Po, pse? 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 Ti vesh pak, a e pa e videon, ai qa folte për ty? Ama ai ka bo muhabetet, jo unë. Po une, a di qa, me koni dashurim, me koni dashurim, unë të shoh dashurim, fole nesër asi, po flakën jashti, flakën jashti. Se ndodhën e disa muhabete tjera që Po si qa me ishin muhabeti, o ti budall, mu, o ti, unë nuk e kom dashur, e kom shok, mu ma boni në thojza, unë distancë e vnova, dashuri im dalet, fole për mu, tho se kështu, unë se ne duroj, se ne boj, ti se më duron, po mërsh bez, du duroj unë e hiq ma hiq ty. Jo, më se ndodhën muhabete tjera, ama. Mos ma teshti. Nuk ka lidhje ajo, ka lidhje diçka. Mo, vesh një se po thonë, mos shfrytëzo njerëzin teme, të ma përdorish, të të përqafoj, të të boj, Zej be e, se unë e kokën e prap njeri familjes. jam. Zej be kokën e familjes që se kam bë për atë gjë. Zej be kokën Bësh e familjes. filman, se Veç duhesh unë me hap sy Zej për be tjera. kokën e Pra, nënës unë tim, ty, babës ti tim dhe hakës vllajt kom tim dal. që nuk e Unë ka e bë pe për fillim film. kom thonë ty, s'don, loj, tap, tap. Unë kom dale keqe, ju keni dale drejt. Zej be kokën e nënës tim, babës tim dhe vllajt tim që nuk e bëra për film edhe këtë situatën këtu. Edhe që erdha me të kërku një përqafim. Ta zej be. Jo po film. Veç, a din Shumë seriozisht e kam. Edhe një E sen në veç me shë doni pas boni. parasysh. Po ti, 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 ti. Apo me fol pa Jo, si o kthy, ti shtine mendjen Se kot. tash janë përfshi gjithë edhe kush i Ata mendime që Jo vesh gjithë, ti e po arrita, përfshin një shqiptari, Alba, Një- një shqiptari o për. Dy film, se ne s'kena lidhje Po akoma qa me femër? shqiptarin. Unë e dola njeri pa emocion që xhelozoj se unë nuk jom, Ore, nuk boj qefi opinionet e me me. atyre, opinionet e Jo, atyre ti mi ke thënë mu, ti mi ke thënë mu, unë e vazhdoj të them, nuk do limi e zë do e kurr. Po s'kam thënë që ti je xheloze. E, po. S'kam thënë që ke Jo. dyshu te realiteti im, Po, kaq. re, po unë kom dyshu. Po s'kam thënë që je xheloze Kom ose dyshu i se dashur. unë, unë nuk çohem këtu të bëj lidhje. Lidhje le Ama s'e kam jashtë. përmend asnjë fjalë që ti je xheloze se s'ka sens logjik që Ti s'ke thënë xheloze, ti mu më ke thënë mu, ë, boj qefi me jo ë, lumturinë e dikujt. Kesi me ty ka desh mi thon Kesi, po Momente Kesi që nuk e keni thotë dot. qesh, nejse muhabete Ashe, tjera janë sa ata. përmeni Kesi tikën. Kesi nuk e thot dot se këtë debat i bë për Kesin se i tha Limit, i dha udhër Nuk Limit. ka lidhje, Jo, edhe njerëz ka lidhje, po shi si keq interpretoni gjëra, nuk dini të ndaleni ju ndonjëherë apo nuk dini të ndaleni. Kush tha? Veç i përzini muhabetet edhe situata. Çka ke ti për të? Isha të Veç i zëmë. Po përzini jam rana. muhabetet. Tash mos di Ju se. nuk e dini njëherë E di se çka ka ndodhur ta bashkë, e përzini muhabetet. Edhe mbushni gjithë shtëpinë me keq interpretime, vëra, dini ndaleni njëra apo s'dini ndaleni, pasha zot, jeni duke e tepru O shumë, Alba, jeni unë isha duke e aty kur tepru. po flisi isha mshef ke dera da, sa për dini. Jeni duke Isha e mshef ke tepru dera dhe dëgjova shumë. të them. Ti ke dëgjuar Ajo shumë më si thon ka mua, marrë. Po sharo, po sharo dorë me po, erdhe ma, keq shi jena. Si keq interpreton. Shi si vjen, o? Ti ke me shku për shtëpi, se ke kalu kufinin. Prit. Ti ke më për jashtë uje. Shi çorët pak si ke. O, o, Alba, shiko, neve duhet të mendosh, Alba, duhet të them diçka. Po Andre, asnjë, e di, mu afru dy njerëz I futa që janë stërkafshin. që ndjejnë afër me mua. Okej. Nuk i thira unë rob edhe Dua përgjithësi të them gjithë gjë shtëpinë. tjetër, E kupton dua të tash? them- O, Alba, Pse ti- afrohen tjerët me Mirë. marrë vesh është muhabet tjetër, Dua e të them kupton? gjë tjetër. Ti këtë gjë për shembull ndoshta e ke përjetuar apo s'e ke përjetuar. Prit ta mbaroj, apo s'e ke përjetuar punë tjetër. Ndoshta e ke përjetuar. Tani, në qoftë se kjo gjë aty të mundoka kaq shumë. Pse nuk e merr limin vesh Po, atje te pra. ura ose atje në Plevic? Po, jam bojnë, jam bojnë, ne kishim dalë bojnë, Kur po, dola unë nga shtëpia që ta çliroj veten vet, dy persona që më njohin mirë u afruan. Jo, jo, ti Të po, tha tjerët ky, u tha afruan ky. po ashtu me U thash unë zemra. I tha ky, thuj faleminderit, thuj faleminderit. Ishe duke qarë atje, i thash nuk di ç'a të shkoj të flas me atë, i thash Limi të shko. Faleminderit. Limi shkoi në Plevic, nuk nuk ka nevojë ta ta jap dorën se unë jam njeri mbi të gjitha. Okej. Ne mirë, okay, ne që erdhëm tani kështu ja, Big Mama tërë këta, e di për çfarë erdhën. Jo, Nuk erdhën se të të t'japin prit, prit. E di. E di më po aty isha. Mama ishte muhabet tjetër. Shumë bukur. Roni është Këta, vjen pas këta Big këtu, e Mamës. di për çfarë erdhën. Po. Nuk erdhën se hajdeni se ftohtë se të për folim shembull që rana. ë, të të japin vëmendje. Erdhëm se e lam dhe shlojën dhe tham njëri se unë i thash. Po e bën, "Uuu", po qaj me zë, apo qaje? Do e do. Ore ti është puna ime çfarë bëj mes urës. Ja më shiko çfarë bën ti. Unë i thash shko se nuk di çfarë të bëj me ta. Them, okay, faleminderit, e di që ma Po do të gjithë erdhëm se jemi njerëz, mos e mendo për lojë. Ore ti, e di se se vetë Okej. dyshim Ka kalu atë pjesë. kufinin. Andrea, Ha. se vetë dyshim atë pjesë, e di që nga njerëzi lloku e bën. Mos e mendoj që erdhëm për lojë, erdhëm Jo, se jemi e di që njerëz. se boni për lojë. E Ha, di që pra. se Po thirr boni Big se... Mamën, jo. As për vëmendje, as për lojë, erdhëm se na erdhi keq. Të unë më nxjerr keq ty. Një muaj ndon. Ue, si u morë vesh gjitha me. Seriozisht. mo. Be çka ka më, çka ke më burr, ai ti vet. Po mblidhen që po moj çdo ditë tash i përballu me këtë gjë, edhe ato do vinë edhe verë piva, ja the, ai tash e shef gjendjen time sot. Unë shkoj ju a bëj muhabeti veç, mas ai Po, je përfshin prit. gjithë njerëzit. Hajde vren mrana, të shtrijem të krevoti Ik më jam. jetë shtriu. Ajo Po jo, vjen se e çdo kam vjen si ftohtë, spiune po, me i ajo. dëgju gjithë muhabetet me ja përcjell prapë, si ashtu si i konvenon vet. Fakt up është situata. Fakt up është Nëse ti situata. don me kon e lumtur me një person, mos i, i përfshi tri persona. Nuk i përfshi, Po pse ra vetëm Adam, veç pak. doja. Okej, a u bë nervoz? Vetëm A u bë, atë. veç pak, veç pak. Që mënyra më e mirë të një mashkull. Veç pak lem të fort. Po. Kishe shujt, i kish kry muhabetin kesi, kishe shtrimet, atë i kisha thonë, Limi, fal që për të thënë, mënyra që ma tha kesi, nuk më pëlqen. A ka mundësi me marrë respektu? po. Edhe, ti su daft këtë farë lloj me bo sot So, ama nuk e bëra kështu për fillim, i thash, duhet kesh parasysh, nuk mund vi një njeri te krevati im, që se kemi raportet mirë, edhe me bë komandën te krevati jon. Ai çka Ky me thonë direkt e po këtë? përktheu, ti s'më do në kushte, ore ti s'ka lidhje me kushtet, ka lidhje pak me respektin njerëzor. Po në momentin Edhe që raportet nëse njëri ti me e kishe tjetrit. prit, e kishe prit na mu shtre, me, me flejt, edhe më ja thonë në një mënyrë tjetër, besëm që e kish kthy ndryshe. Edhe beso, motra, e kam provu edhe herat e tjera që flas vetëm me atë, në momente qeta, prapë i ka përfshi gjithë njerëz vet ai. Çfarë ti bëj më? Unë edhe atje mes urës po shkova me ato, do thrasa, hajde, po të kaloj Bigu, hajde Bigu këtu. Veti thret. Sot e piva pak verë, para atyreve jam, nesër mbas nesër vin, ai e ka pasur të gjithë situatën se si jam çfarë gjendje jam. Po dhe unë e Mos po, shko ta bësh të madhe ashtu me u përfshi gjithë rob. Te Bigu ku shkova i thash vetëm dua një përqafim t'jap edhe kaq, Bigu s'mori vesh çka ka ndodhur. I ka te ura, Andrea e kishte pa që kam shku te ura, ka lajmëru këndej, o, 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 merret vesh çdo gjë, merret vesh. Po normal, kur të bërtet, e kur të mirët zoni, normal që mirët vesh, Alba. Kryte fort e ka, nuk merr vesh, po djava. Moj ama, Kuptoje një sen. Ai në ujë. Moj, sa ere ka bo edhe me qeta me bira. Veti përfshi gjithë robt i the mos si përfshi, ta bisedojmë njerë ta mam të dy hajrit në njëri me tjetrin, pastaj rezultatin përfundimtar le ta marrin vesh tjerë, nuk është problem. Ne të dy ta flasim njerë vetë.